Të tërkesë ju gjetë besoj që ju keni parë këto kritikat opozitës drejtuar qeverisë aktuale. Si e shihni ju si një ish kolonel i FSK-s, si e shihni gjendjen e FSK-s tani për momentin? Nëse bazohemi në kritikat që kanë dalë ditëve të fundit, atëherë mund të themi që situata është shqetësuese, mund të themi edhe alarmuese, për shkak se në kohën kur unë kam qenë pjesëtari FSK-s në Ministrinë e Mbrojtjes tani, ka pasë edhe në atë kohë ushtarak ndryshëm që kanë lënë shërbimin dhe jenë përcaktu për një detyrë tjetër, mirë po ai numër ka qenë fare i vogël. Po edhe sa do i vogël, neve në shqetësonte në atë kohë largimi i pjesëtarëve të FSK-s nga detyra, për shkak se shteti investon në ata njerëz dhe pret prej tyne edhe shërbime. Kështu që ishte edhe në atë kohë shqetësuese, por ky numër i cili përmendet tash, i cili thuhet se në vitin para prak ishin 245, kurse këtë vit deri në këtë moment 200 vetë që e ndjargua, është tepër alarmant. Se është gjendja alarmante të regon edhe fakti që është ndryshua dhe mënyra e rekrutimit të ri për forcën e sigurisë, të cilët më parë nuk ishte nevojë që pjesëtarët e FSK-s të shkojnë në për qytetë dhe në për qendra qytetit të thrasin të rritë për të bashkangjitur FSK-s, por thjesht me një konkurs numri ishte aq i madh sa që nuk ishte mundësi që të pranohen gjithë ata që kishin vullnet. Dhe këto ndryshime të fundit dhe kjo gjendje e cila thuhet se është shkaktuar mbrana FSK-s është shqetësues edhe për faktin që trajtimi i pjesëtarëve në rand parë nuk është i dinjitetshëm. Çka nënkuptojmë me këtë? Nënkuptojmë që të rinjtë të cilët kryjnë trajnime të caktuara dhe aftësohen për detyra të caktuara nuk gradohen në propozita sipas meritokracisë, pra të ju bazu në trajnimet që ata kanë kry, shkollimet që ata kanë kry, mirë po ka edhe interferenca politike nga nivellet politike dhe se cili i ri i cili e din vetën dhe aftësitë e tina profesionale, atëherë këtë përjeton si zhgënjim dhe kjo i shtyn që të largohen prej atu, shto kësaj edhe krizën ekonomike tani në vendit cila është rritë bukur shumë dhe me ato pagat të ulëtat të ushtarëve të cilët i marrin momentalisht, është e vështirë të përmbushën kërkesat familjare. Për shkak se një ushtarak kur shkon mision, ai duhet të asiguroj disi familjen e vetë me të ardhëna këtu, dhe të shkoj i qetë, të kryjë detyrën i qetë për atje ku shkon. Ju si e shihni këto investimet e qeverisë që i ka bërë për forcat e sigurisë së Kosovës? A i shihni të mjaftueshme këto investimet që i ka bërë? Kam pas një shpresë që qeveria do t'i përmbahet premtimeve për investime në forcën e sigurisë, mirë po me kalimin e viteve ajo pa që ma tepër ka qenë një farë kamuflimi politik i premtimeve se sa që kishte diçka reale aty, përshkak se edhe ato armatimet të cilat u blen edhe u reklamon me pompozitet në opinion, numri i tyre nuk është i mjaftueshëm. Dhe ana tjetër, edhe ato armë që janë porosit, ta zëm gjavelinet në SBA, porosia është ba mirë, po ende ata nuk janë Kosovë. Kjo natyrisht nuk i vihet si faj qeverisë të Kosovës, sepse kontratat janë të tilla që duhen edhe kohë, mirë po në ndërkohë prezantimi i tyne po edhe keq përdorimi për aspektet politike, kjo ndikon edhe në opinion civil, po edhe të kushtarakt, të cilët si të ri, ata që do të rekrutohen, shkojnë me shpresën që aty do të ketë gjithçka prej asaj që ka flitet në jetën e përditshme dhe në politikë, mirë po kur shkojnë në njësi, gjendja është diçka më ndryshe. Dhe gjitha këto mangësi dhe dukuri negative mbrana forcës sigurisë, është domosdoshme të evitohen. Së fundmi në përmedia përflitet edhe për skandalin me tenderet për ushqimin e ushtarëve, gjë që nuk është fare mirë kur mirët vesh në opinion, jo vetëm kur mirët vesh, se ajo duhet mirët vesh
mirë, por nuk është fare mirë kur instancat politike mundohen që tenderët t'i keq përdorin edhe në këto institucionet të sigurisë, sepse këto drejt për drejt ndikojnë edhe në zbehjen e ati elanit luftarak të ushtarve dhe profesionalizimit të tyne. Aty ku ka ngatrim të interesave për çështje të përfitimeve monetare ose përfitimet e tjera, me çështjet profesionale, pjesa profesionale dështon.